Kam parë gra që fluturojnë. Kanë hapur krahët e janë ngjitur në qiell, pa e kthyer kokën prapa, dhe tymi i oxhakut pas i ka ndjekur. Po nuk kam parë pemë që fluturojnë. E ndjeva se si m'u shkulën rrënjët, ato dhëmballë gjigande nga nofulla e tokës, duke marrë me vete vezë, larva e krimba. E ndjeva aromën e tokës si u ngrit, më shpoi flegrat e hundës, krahët m'u shkundën dhe këmbët e humbën funksionin e tyre. Frutat e pjekura boll nisën të më bien për tokë. Dhe sa më tepër lehtësohesha nga rënia e tyre dhe e degëve të holla që kërcisnin nga forca e erës, aq më lart ngjitesha. Derisa mbeta cullak. Qenkam nisur qiellit, jo si zgalem, por si një pemë cullak, që i gëzohet lirisë së pakufizuar. Poshtë, ajo vrimë gojëhapur gjigante, ku me vite trupi rrënjë kish lëshuar. Më prit, gati sa nuk thirra, prit, do kthehem prapë. Por liria e qiellit qenka më e pamatë se vetë tërqielli. Ndaj hapem e gjitha, rrënjë e degë zgjatur, hapem ndaj erërave, stuhive, vetëtimave. E shijoj këtë sfidë deri në vdekje, që kurrë më parë s'ia lejova vetes. Faleminderit.